Asum jes 1-0 Sudi, me jitetor Partizani zhvilloi në kryeqytet ndeshjen e ditë të dytë me skuadrën Malmoe për kupën e kupave të Europës në futboll. Partizani në këtë takim e sheh veten afër kualifikimit. Kjo është edhe dëshira e sportdashësve tanë. Pas një gol avantazh, suedezët në këndeshje preferuan mbrojtjen e ngjeshur duke përdorur pozicionin artificial jashtë lojës. Dëshira përfitore mbetet vetëm dëshirë kur skuadra nuk ka qartësinë e duhur në lojë dhe nuk vepron drejt nga ana taktike. Pjesën e dytë Partizani e shton në ritmin e lojës duke kërkuar fitoren. Në minutën e 68 suedezët shkaktojnë faul brenda zonës rrepsisë. Në pikë 19 metra shkon Ragami, pret portieri Moller. Në ndeshjen e kthimit, skuadra e Partizanit humbi të drejtën e vazhdimit për turin tjetër.